Zemra e Artan Lames pushoi së rrauri përfundimisht këtë të premte pasi qëndroi në koma cerebrale si pasojë një operacioni të vështirë që kreu. Lajmin e trisht e konfirmuan bashkëshortja Mirela dhe ëma e tij. Unë jam tani dhe do jem përgjithmonë. Të dua përjetësisht zemërbardhi im, shkroi Mirela Lame në Facebook. Ndërkohë ëma e tij tha se ky moment i mallkuar që erdhi i shuajti atë shpresë që ju ngjall dje. Shpresoja sepse më premtoi që do kthehej. Nuk e kam mendjen të nesër mja që do operohej. Jam mirë. Jam i qetë, po përqendrohem te muzeu. Edhe nga gjumi ta zgjoje për muzeun fliste. Kur tanin të ma sjellin këtu do t'ju bëjmë të ditur procedurat e mëtejshme, shkroi Diana Lame në Facebook. Ndërkohë trupi i pajetit i pritet të mbërritë shtunën në Shqipëri. Ark Morti niset sot nga Gjermania në rrugë toksore. Artan Lame u raportua se ndroi jetë që dje, por gazetari dhe moderatori i emisionit Opinion TV Klan Blendi Fevziu sqaroi se në fakt ai ishte ende në jetë, por në koma cerebrale. Operacioni nuk ka arritur ta zgjojë më, pra ai është në koma cerebrale, por është ende në jetë. Mjekët thonë që mundësia që ai të jetojë është thuajse pra e vështirë, u shpreh Fevziu nga studio e emisionit ku Lame ftohej shpesh.